In Kosovo c'è un paesino dove vengono ruolati tanti combattenti del Gazetarët italian të emisionit Lejene kanë deportuar në shtëpinë Muaxherëve në Kaçanik të Kosovës vendlindjen e njërit prej terroristëve më të kërkuar, Lavdëri Muaxherë. E suo fratello accetta di parlare. Aty pret i vllai i Lavdërimit që së bashku me familjarët e tjerë kanë të pamundur të besojnë se ai ka kryer një sër ekzekutimesh makabre. Po na shalla i kanë bën montazh, po më na thjesht shkojmë na i lufta atë. Muaxherë nuk është i panjohur në Kaçanik. Mas 2000 vjet, mas 200 vjet, emri Lavdërim Muaxherë i Kaçanikut, i Kaçanikut. Nuk mund të ose i Kolesha. 1100 janë, shqiptarësha kanë shkuar në Seri. 500 janë, që ata kanë shkuar për interes. Muaxherë, një ja, a një se për një shëtë. Si natyrë, para se në shkuar në lukëm që të si ka kanë? Shumë i mirë, shumë, në kom paskanë. Nga Kaçaniku, qytetin me 30.000 banorë, janë lërguar 10 ratë të rinj për të luftuar për shtetin islamik, dhe Muaxherë prej 2 vitesh është pikë referimi për xhihadistët e ardhur nga Ballkani. Kjo është shtëpia e një tjetër xhihadisti, të cilës i duhet të përballet me paragjykimet. Ai më kon me pas shku për fare, ja kishmi pa na hajrin. Ai ka thonë ku më shku për Allah, që ta është ai dhe më mirë edhe Zoti nalt e den. Për shaka, çfarë ti ka marrë mend ja ty që më të tek këto çka? Jo li ti thon ku je i ses, për shembull, çka ka faj kë? Çka ka faj fëmia? Udhëtimi i gazetarëve italian vazhdon në xhami ku takojnë imamin e Kaçanikut. Me një kona kanë pyetur shumë qytetarët a banë me shku, a banë me s'me shku, pa qëshja. Përfshisht, për shemëll, me një luft pa kuptim, që nuk kanë gjihad, atë janë krim. Me dhimbje Faiku, një tjetër banor, rëfen historinë e dy djembe të ti të larguar në Siri. Djoli madhë shkuën, me luftu shkuën, ka morë dhe gruën edhe dy fëmijën e vet, ajo është dramë. I dyti nuk është shku me luftu, po i dyti është shku me më ndihmu për fëmijë. Janë të interesuar më kthy, po bandat nuk i lëshojnë më kthy. Disa hoqë në Kosovë manipulojnë, kanë çu fëmijë 15 vjet, 13 vjet kanë seri të luftu. Ai ka edhe një apel për të gjithë të rinjt. Të ta harrojnë. Kjo është një luftë pa kuptim. Nuk është ky Islami i vërtetë.